Shikues të Fox News, jemi sërish së bashku në studio tashmë në hapësirën e të ftuarit. Unë jam me zotin Klaudio Pulaha, përfaqësuesi i CRCA, për të diskutuar mbi dhunën fizike dhe seksuale të fëmijëve në rezidencat e përkohshme të strehimit. Përshëndetje, mirë se erdhët zotin Pulaha. Në studio kemi në studio veçanërisht për të diskutuar për një tematike cila është tejet e ndjeshme, por mbi të gjitha nga ngjarjet e ndodhura në vendin tonë është kthyer në një fenomen tashmë. Ju keni kërkuar që të mbyllen këto rezidenca të përkohshme të strehimit të fëmijëve. Përse keni kërkuar të ndodhë diçka e tillë? Në fakt, dhuna seksuale dhe bulizmi në rezidencat e përhershme për fëmijët, institucionet rezidenciale të përhershme për fëmijët në Shqipëri, kemi patur raste të vazhdueshme dhe të përsëritura për sa i përket dhunës seksuale ndaj fëmijëve, ndaj bashkëmoshatarëve, bulizmit në këto institucione përkatëse dhe CRCA Shqipëri prej vitit 2016 ka bërë publike kërkesën që këto qendra rezidenciale të përhershme për fëmijët të mundet të mbyllen, sepse duhet tekstuar fakti që nuk është vetëm Shqipëria, por kemi edhe në botë, edhe në Europë, që këto fenomene në këto qendra rezidenciale të përhershme ndodhin, kemi dhunë seksuale të ushtruar nga bashkëmoshatarë ndërmjet bashkëmoshatarëve, dhunë fizike, emocionale etj. Në këto qendra të ngjashme. Pra, të gjitha format e dhunës, cilat nuk përjetojnë në një person. Por normalisht kohët e fundit, madje para 2-3 ditësh, duke qenë se morëm edhe shkas për sa i përket rastit të fundit që ndodhin në qendra rezidenciale e përhershme në Tiranë, Zyberallulli, ne kërkojmë që këto qendra të mundet të mbyllen. Dhe CRCA Shqipëri i kërkon Kuvendit Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare që këto qendra të mbyllen në mënyrë të menjëhershme, sepse në qoftë se vijojmë që të jenë të hapura, ashtu siç e kemi kërkuar në 2016 që ka patur raste të ngjashme në institucionet përkatëse në qytete ndryshme të Shqipërisë, ashtu po vijojnë që të ndodhë, që do të thotë kemi përsëritje dhe përsëritje të këtyre fenomeneve që siç është dhuna seksuale, dhuna fizike, bulizmi, dhuna emocionale në këto institucione përkatëse, që kemi të bëjmë me fëmijë të cilët kërkojnë një kujdes të veçantë për sa i përket kujdesit psikologjik, kujdesit nga ana e mësuesve, kujdesit nga personeli që kujdesen në këto qendra të përhershme për fëmijët. Pra shfaqet një kujdesi familjar ose mbi gjitha prindëror kërkohet. Por për sa i përket kësaj pjese, normalisht e bën të gjithë teleshikuesit do na thonë që shumë mirë, po i mbyllim këto qendra rezidenciale të përhershme. Por çfarë do të bëhet me këta fëmijë të cilët nuk e kanë kujdesin prindëror ose ka familje të cilat familja për hir të së vërtetën nuk ka mundësi që të kujdeset dhe i është drejtuar këtyre qendrave rezidenciale të përhershme. Ajo çka CRCA Shqipëri sugjeron dhe madje i kërkon edhe Kuvendit Shqipërisë që të shikoj me prioritet ndryshimin e kodit të familjes me qëllim që të krijohen ato të ashtu quajtura familje alternative të përkujdesit. Në momentin që ti mbyll këto qendra rezidenciale të përhershme që është evidentuar dhe vërtetuar që edhe në Europë edhe në gjithë botën kanë çaluar dhe kanë patur probleme dhe janë shfaqur këto fenomene, ashtu siç janë shfaqur me kohë edhe në Shqipëri, atëherë është shumë e rëndësishme që të gjendet një model i ri. Familjet alternative në Europë shihet që kanë qenë funksionale dhe më të mira për sa i përket kujdesit të fëmijëve të cilët ju mungon kujdesi prindëror. Por nga ana tjetër, një gjë që duhet theksuar është që në momentin që duam të krijojmë këto familje alternative ose në kodin e familjes të specifikohet ky term dhe të jenë ndihmuese, duhet që në një farë mënyrë të kuptojmë që këto familje alternative kanë nevojë edhe për një buxhet më të madh të alokuar dhe të shpenzuar nga shteti shqiptar, por dhe nga Ministria e Shëndetësisë raste konkret. Sepse nëse referohemi sot kësaj dite, një familje alternative për kujdesin e një fëmije merr vetëm 90.000 lekë të vjetra, që tani e dim shumë mirë që se sa është kostoja e një fëmije për muaj, nuk po hyjmë këtu moshës se çfarë moshe mund të jetë fëmia, sepse normalisht sipas moshës janë nevoja dhe është edhe kostoja që do të thotë CRCA Shqipëri lidhur me këtë pjesë që ka të bëjë me koston për familjet alternative, duhet që shteti shqiptar të dyfishojë dhe të trefishojë pjesën e buxhetimit, por edhe të investimeve që do të bëhen në të ardhmen, në qoftë se Kuvendi i Shqipërisë do të marrë parasysh kërkesën themelore, një ndër kërkesat kryesore të CRCA Shqipëri, që të krijohen familjet alternative në momentin që do të mbyllen këto institucione
të kujdesit të përreshëm për fëmijët. Por nga ana tjetër dhe shumë e rëndësishme, ajo çka ne po i mësojmë më shumë faktit është që Kuvendi i Shqipërisë së bashku e bën me Ministrinë e Shëndetësisë dhe komisionet parlamentare duhet që të ngrejnë një komision hetimor për sa i përket hetimit të gjitha rasteve të dhunës seksuale në këto qendra rezidenciale të përhershme për fëmijët në të gjithë Shqipërinë. Sepse theksojmë, kemi të bëjmë me raste të dhunës seksuale historike. Dhe përse them historike? Kemi raste të cilat mund të mos kenë ndodhur sot, po mund të kenë ndodhur ndër vite. Sot e kësaj dite mund të kemi fëmijë të cilët nuk janë më në atë moshë ku mundet që të jetë ushtruar dhuna seksuale, por ndoshta janë gati sot që të flasin se çfarë mundet t'ju kenë ndodhur në të shkuarën. Ajo çka na intereson dhe duhet që në një farë mënyre për të gjithë këta fëmijë të cilët kanë qenë viktima të dhunës seksuale në këto institucione apo viktima të dhunës fizike, duhet që të ndjejnë që shteti shqiptar po reagon. Dhe publikisht ja bëjmë kërkesë Kuvendit të Shqipërisë që menjëherë të ngrejë një komision hetimor ku të shikohet se ku ka çaluar puna, neglizhimi, dhuna seksuale, dhuna fizike, çfarë është bërë, çfarë nuk është bërë në këto institucione rezidenciale të përhershme për fëmijët. Por të vendosen përpara drejtësisë ato persona të gjitha hallkat që nuk kanë shkuar dhe që kanë çaluar puna, duhet që gjithsecili të mbajë përgjegjësi, sepse ajo çka realisht e kemi përsëritur dhe e ripërsërisim është që në momentin që përballemi me këto fakte dhe me këto situata, nuk kemi një reagim dhe nuk kemi institucione të cilat realisht mbajnë përgjegjësi. Dhe nuk po flas vetëm për rastin konkret që ka ndodhur para 2 ditësh, pavarësisht se kemi patur me një dhunë seksuale prej 2 vitësh, që ishte ushtruar si në qendrat si në qendrën rezidenciale të përhershme të fëmijëve në Tiranë, por nga ana tjetër, në qoftë se i referohemi intervistës dhe videos që është publikuar dhe në media, që gjej rastin të falenderoj edhe median, sepse realisht është një faktor tepër i rëndësishëm në momentin e eksplorimit, por edhe të evidentimit të këtyre rasteve. Nga ana tjetër, ajo çka isha duke thënë është që në këto momente që dalin këto raste, askush nuk mban përgjegjësi. Atëherë, çdo institucion përkatës, dhe po i referohem këtu, punojësve për mbrojtjen e fëmijëve, psikologëve në këto qendra rezidenciale, agjencive të ndryshme të cilat merren me mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, të gjithë sistemit për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, duhet që në një farë mënyrë të mbajnë përgjegjësinë që ju takon. Nga ana tjetër, pyetja lind pse ndodhin të gjitha këto raste. Pse kemi dhunë seksuale në shkolla? Pse kemi dhunë seksuale për sa i përket institucioneve rezidenciale të përhershme? Atëherë, ndodh sepse nuk kemi procedura standarde që mund të ketë dhe duhet të ketë një profesionist, rasti konkret i psikologut apo i punonjës social në qendrat rezidenciale apo në institucione të tjera. Që do të thotë, duhet që edhe këto procedura, këto dokumenta, një proces që duhet të ndiqet nga shërbimi psikosocial, duhet që në një farë mënyre të krijohet tashmë. Por në fakt falni që ndërpres, por ky shërbim duket se nuk është i mjaftueshëm, pasi ne kemi parasysh rezidencat e përhershme për fëmijë ose të përkohshme, të cilat kanë një psikolog edhe janë 50 fëmijë, 60 fëmijë, punonjësi social akoma nuk është në shumë struktura shtetërore, çfarë sjell më pas edhe këto problematika të cilat ne ndajmë së bashku me shikuesit. Për sa i përket kësaj pjese, në qoftë se është mungesa e burimeve njerëzore, siç është rasti konkret, mungesa e më tepër psikologëve në këto qendra rezidenciale apo në institucionet arsimore etj. Kjo është përsëri një kërkesë që i është bërë nga CRCA pas Shqipërisë, Ministrisë së Arsimit Sportit, duke qenë se kishim të bënim me psikologë dhe punonjës social në shkolla, por rasti konkret në qoftë se referohemi institucioneve të përhershme rezidenciale për fëmijët, normalisht mundet të jetë edhe kjo që në momentin që ti ke një psikolog për 50 fëmijë, a mundet që ky psikolog ti menaxhojë të gjithë fëmijët dhe të menaxhojë të gjitha rastet. Po nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që sepse i referohem paksa edhe detajeve të cilat ishin tek rasti i fundit. Jam shumë dakord që psikologu mund të ketë qenë në dieni. Çfarë kemi bërë konkretisht? Nuk është thjesht detyra ta raportojmë dhe kaq, apo e ndjekim si rast, apo thjesht unë e raportova dhe e hoqa nga pjesa dhe territori tim. Është shumë e rëndësishme që të funksionojë i gjithë ai cikli i menaxhimit të rasteve në vetvete. Por nga ana tjetër, nëse i referohemi përse ndodhin, sepse gjithmonë kemi pyetje, por nga ana tjetër kemi edhe zgjidhjet që i kemi dhënë ndër vite, por nuk janë marrë parasysh. Aktualisht që flasim, nuk kemi një plan kombëtar për veprimit,
kundër dhe për parandalimin e dhunës seksuale. E kemi ngritur zërin, e kemi referuar që duhet të hartohet një plan kombëtar veprimi për parandalimin e dhunës seksuale. Nuk po hy dhe nuk po them nëse është neglizhencë, nëse nuk është dëshira e mirë, etj. Ne përsëri e ringrem edhe një herë si kërkesë që Shteti shqiptar, Ministritë përkatëse, Ministritë e linjës duhet të marrin parasysh të gjitha këto mungesa dhe defekte me qëllim që të mos përballemi më me këto fenomene dhe të mos kemi fëmijë të cilët realisht vuajnë nga dhuna seksuale, dhuna fizike, dhuna emocionale, aq më tepër në këto qendra rezidenciale të përhershme që kujdesi për këta fëmijë duhet të jetë maksimal. Nga ana tjetër, ajo çka ne sugjerojmë në momentin që themi duhet të mbyllen qendrat rezidenciale të përhershme për fëmijët, nuk po themi që të mbyllen, por të mbyllen edhe si godina. Ajo çka ne sugjerojmë dhe përsëri këtu i bëjmë thirrje Ministrisë së Shëndetësisë, por dhe Këshillit të Ministrave, që të bëhet një plan i mirë menduar që këto qendra rezidenciale të përhershme në këto momente që janë për fëmijët të kthehen në qendra ditore për punonjës social dhe që të ofrohen shërbime psikosociale, pse jo për fëmijët të cilët ka nevojë. Dhe nga ana tjetër, pse jo këto qendra ditore të mundet të jenë të menaxhuara nga organizatat e shoqërisë civile, meqense kanë një ekspertizë mjaft të madhe për sa i përket mbrojtjes së fëmijëve, mbrojtjes së drejtave të fëmijëve, mbrojtjes së fëmijëve nga dhuna seksuale, dhuna fizike, etj. Dhe ma shkas këtu duke qenë se është një model mjaft pozitiv për sa i përket fondit social, pse jo këto qendra ditore të mos mbështeten nga fondi social që tashmë Ministria e Shëndetësisë ka mundur dhe ka bërë të mundur për sa i përket organizatave të shoqërisë civile për të mbështetur shërbime të ndryshme, jo vetëm për fëmijët, por edhe për shtresat tjera të marginalizuara. Ju përmendet familjen alternative si alternativën të cilën ju propozoni për të mbyllur këto rezidencat përhershme për fëmijë. Tam të mbyllim duke larguar fëmijët nga aty gjatë 24 orësh, por që mund të funksionojnë. Sa të gatshëm janë shqiptarët ose sa të gatshëm jemi ne si shoqëri për të mirëpritur një model të tillë? Sa të gatshëm jemi ne si familje që të marrim në familjet tona fëmijë të cilët janë braktisur nga prindërit. Për sa i përket kësaj pjese është vërtet shumë e rëndësishme. E para e punës unë theksova pak më para edhe vetë faktin që në momentin që duhet të pyesim sa të gatshëm jemi, duhet ta ndajmë në disa aspekte. Aspekti i parë është sa mundësi kanë familjet shqiptare që të mundet të kujdesen edhe për një fëmijë tjetër, pavarësisht dëshirës së madhe. Dhe këtu jo më kot ju referova faktit të një tarife mjaft të ulët për kujdes që shkon për ato familje të cilat gjatë tashmë mundet ta kenë praktikuar këtë model, pavarësisht se nuk është shumë e përhapur në Shqipëri. Po nga ana tjetër, pse jo, duhet të bëjmë që edhe nëpërmjet organizatave të shoqërisë civile, edhe vetë shteti shqiptar të mundet të marrë një fushatë informuese, sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese, sepse nuk mendoj që shqiptarët nuk janë të ndjeshëm nga kjo anë, por është fakti që sa gati jemi ne nga të gjitha anët. Por nga ana tjetër, dua të theksoj diçka shumë të rëndësishme në momentin që flasim për familjet alternative. Është shumë e rëndësishme që këto familje të mundet të kontrollohen edhe të monitorohen në vazhdimësi, sepse nuk do donim që të mbyllim një institucion që kemi një situatë relativisht të vështirë dhe të kalojmë në një model tjetër që mundet të na rezultojë më keq se sa ky që kemi aktualisht. Por në momentin që kemi një monitorim, në momentin që kemi një shërbim të specializuar, sepse normalisht një familje alternative në një moment caktuar mund të ketë nevojë edhe për një këshill. Në momentin që ka psikologun, në momentin që ka institucionet përkatëse se ku mundet të drejtohet dhe ku mundet të gjezgjiten, atëherë besoj se është shumë e zgjidhshme. Po nga ana tjetër duhet që edhe këto familje alternative të mundet të fuqizohen. Sepse ju e thatë pak më para sa gati jemi. Nuk është thjesht çështja për sa i përket Kosovës, por nga ana tjetër a janë të fuqizuara këto familje të cilat mundet të presin në të ardhmen
një fëmijë që mund të jetë nga këto institucione rezidenciale të përhershme. Sepse ne flasim për institucionet rezidenciale të përhershme, por nga ana tjetër në shoqërinë shqiptare ka shumë familje të cilat ushtrojnë njëjtën dhunë apo edhe abuzim ashtu siç ndodh në qendrat rezidenciale. E drejtë. Dhe kjo është edhe një faktor që në momentin që e njohim të gjithë këtë situatë, atëherë është shumë e rëndësishme që të tregojmë të kujdesshëm. Po kur them është shumë e rëndësishme që tregojmë të kujdesshëm, jo më kot CRCA e KPAS Shqipëri, po sjell të gjitha këto kërkesa me qëllim që të diskutohet gjithçka. Dhe së fundi, ditën e sotme, CRCA e KPAS Shqipëri po i drejton një letër zyrtare kryeministit të Shqipërisë, Kuvendit të Shqipërisë, komisioneve parlamentare për një seancë të jashtëzakonshme dëgjimore. Është shumë e rëndësishme që të zhvillohet një seancë marrim shkas edhe nga situata e fundit në të cilën ndodhemi, që të diskutohet dhe të merren masa konkrete për të gjitha rastet e dhunës seksuale në këto qendra rezidenciale të përhershme për fëmijët. Është shumë e rëndësishme dhe përsëri pavarësisht se letra dhe kërkesa institucioneve dhe personave të cilët sapo i përmenda do t'ju shkojë, është shumë e rëndësishme që ta bëjmë dhe një thirrje publike që kjo seancë dëgjimore të bëhet sa më shpejt të jetë e mundur. Ju kuptoj, për gjithë ata të cilët po na ndjekin, qofshin përfaqësues të institucioneve të caktuara në vend apo edhe qytetarë të thjeshtë të cilët po na shohin në këto momente, mund të përcjellim pak së bashku ato që ndodh në këto qendra rezidenciale për të kuptuar më tepër, për të pasur më pas edhe një empati të zhvilluar për këto fëmijë të cilët strehojnë në këto qendra, por që nuk ngjan fare me një familje ashtu siç të paktën është koncepti për familjen. Tani, nuk do doja që të vija gishtin në qoftë se e ka institucioni gabim apo e kanë personat të tjerë gabim. Çështja është që marrim shkas edhe nga intervistat e fundit të një fëmije 12 vjeçare në Tiranë dhe imagjinoni kur ndodh në Tiranë që mendohet që shërbimet janë më të specializuara, kemi psikolog, kemi punonjës social, kemi organizata të cilat mundet të ofrojnë një shërbim më të specializuar dhe më me ekspertizë për sa i përket mbrojtjes së fëmijëve. Në momentin që ti dëgjon një fëmijë që brenda ambienteve të këtyre qendrave rezidenciale kemi bulizëm, kemi dhunë seksuale, kemi ngacmime të ndryshme të cilat nuk shikohen dhe nuk janë të monitoruara nga personat të cilët punojnë në këto qendra, mësuesit, edukatorët, drejtoreshat, drejtuesit e këtyre institucioneve, psikologët dhe punonjës social. Ajo çka më bëri përshtypje është fakti që në momentin që një fëmijë thotë që shikon nuk kemi patur kamerat në atë kohë kur ka ndodhur kjo gjë përpara 2 vitesh. Në atë institucion duhet që në një farë mënyre të jetë e gjithë sistemi që të funksionojë, sepse në momentin që ty të ndodh kjo gjë, atëherë pyetja ime është, nuk po i referohem institucionet konkret. Pyetja ime është, ku është psikologu, ku është punonjës social, ku janë mësuesit që është referuar tek tuk edhe ndonjëherë kjo situatë, sepse nëse ju e dëgjonit fëmijën nëpërmjet medias, thuheshe që i kanë thënë mësueses pavarësisht se kanë qenë të rralla këto denoncime, sepse kisha merak, sepse ndoshta personi, vajza me rritur, do të më dhunonte brenda ambientit të qendrës rezidenciale të përhershme për fëmijët. Tani, në momentin që kemi fëmijë të cilët nuk dihen të sigurt në këto qendra, atëherë si është e mundur që të mendojmë që puna po kryhet ashtu siç duhet. Jam shumë dakord dhe e theksoj faktin që është e vështirë, dhe çdo lloj pune ka vështirësinë e vet, por është shumë e rëndësishme që siç thot populli, sy të bëhen 4. Në momentin që të ka ndodhur përgjatë 2 viteve, ngacmim seksual në këtë institucion ndaj një vajze 12 vjeçare, atëherë si është e mundur që unë si psikolog apo punonjës social jam këtu ku jam sot dhe nuk kam qenë në djenim, sepse në një farë mënyre ti mundet që ta vëresh fëmijën për sa i përket sjelljes që mund të. Dhe rastin i fundit ishte e vonë që fëmia kishte ndërmarrë një hap mjaft të vështirë, që aktualisht ndodhet e shtruar në spital. Që do të thotë, nuk është vetëm fundi që ti mund të kuptosh një fëmijë se si ndihet, por është proces dhe fakti që ka shkuar deri këtu ka qenë fundi dhe ka reaguar. Që do të thotë, është shumë e rëndësishme që psikologët, punonjës social,
edukatorët, mësuesit, drejtuesit të këtyre institucioneve duhet të tregojnë më tepër kujdes. Në momentin që referohet, duhet që të referohet me synimin që do të ndiqet dhe do të zgjidhet ky rast. Jo unë referova në X institucion dhe kjo ishte detyra ime dhe kaq. Çfarë po bën ai institucioni që ti e ke referuar? A je duke marrë llogari për sa i përket veprimit që po bën, sepse ky fëmijë është në qendrën që ti je duke ofruar shërbimin psikosocial. E theksoj edhe një herë, nuk i referohem rastet konkret, por i referohem procedurës së punës se si mundet të funksionojë si në shkollë, si në këto qendra rezidenciale, si në çdo institucion tjetër që kemi të bëjmë me fëmijët. Dhe shumë e qartë dhe e thjeshtë për tu kuptuar. Ju kuptoj. Megjithatë është raporti psikosocial i cili në fakt është zinxhir, janë institucione tjera të cilat duhet të pasojnë pas me veprimet e tyre dhe shpeshherë qëllon që të jetë thjesht një cikël i mbyllur. Di psikologu, di punonjësi social mund të ngrenë ankesa pa di, por që sërish mbetet aty në zyra siç mbeten edhe shumë çështje. Unë e theksoj faktin dhe theksoj sepse e thashe pak më para. Institucionet përkatëse duhet të veprojnë dhe duhet të mbajnë përgjegjësinë. Në momentin që dhe i referojmë dhe ligjit për mbrojtjen e detyrave të fëmijëve, ligjit të ri, në momentin që ti si psikologe je në dieni, automatikisht duhet ta referosh tek punonjësia për mbrojtjen e fëmijëve. Punonjësia për mbrojtjen e fëmijëve duhet që në një farë mënyre të marrë masat e nevojshme dhe pse jo në momentin që e shikon të nevojshme të mbledh atë grupin teknik ndërsektorial që mblidhen të gjithë ekspertët nga policia, nga shëndetësia, etj, organizatat shoqërisë civile, me qëllim që të diskutohet ndërhyrja dhe veprimi. Në ato momente kemi Agjencinë Shtetërore për Mbrojtjen e Drejtave të Fëmijëve, që është një instancë mjaft e lartë që është gjatë gjithë kohës në mbrojtje të drejtave të fëmijëve. Që do të thotë, duhet, nuk po them që nuk ka funksionuar, sepse realisht le t'ja lëm hetimeve se çfarë ka ndodhur për rastin konkret. Po ngrem hipotezën dhe po themi se si duhet dhe se si mund të funksionojë me qëllim që këto raste të mos i kemi më të përsëritshme, sepse e theksoj, kemi dhunë seksuale të përsëritur dhe i referojmë faktit edhe për sa i përket muajit qershor korrik që kishim brenda një muaji 7 raste dhunë ngacmim seksual ndaj të miturve. Në shkollë, ku rasti konkret mund të ketë qenë edhe nga ishmësues. Dhe nga ana tjetër, ja ku jemi që kemi të bëjmë me ngacmime seksuale brenda institucioneve rezidenciale të përreshme për fëmijët. Dhe e theksoj dhe për të gjithë teleshikuesit që mund të na ndjekin, CRCA e KPAT Shqipëri prej një viti ka hapur qendrën për mbrojtjen e fëmijëve dhe të rinjve nga dhuna seksuale. Ofrohet një shërbim psikosocial i specializuar në qendër, por nga ana tjetër edhe një shërbim ligjor në momentin që fëmijët të cilët kanë patur probleme dhe kanë qenë viktima të dhunës seksuale, atëherë mundet që t'i drejtohen qendrës kombëtare për mbrojtjen e fëmijëve dhe të rinjve nga dhuna seksuale, sepse është e rëndësishme dhe kjo thirrje vlen edhe për prindrit, sepse ndoshta mundet të kemi prindër të cilët janë në dieni për sa i përket fëmijëve të tyre që mund të kenë qenë të ngacmuar seksualisht, por për hir të mentalitetit në zonat ku mund të jetojnë nuk i bëjnë publike dhe nuk duan të diskutojnë me askënd, atëherë është një ftesë, gjendet shumë kollaj se ku është qendra, të dhënat e qendrës është shumë e rëndësishme që prindrit, po kur them prindrit, edhe përfaqësues të institucione ndryshme siç mund të jenë mësuesit, edhe psikologët nga ana tjetër, sepse mundet që në një farë mënyre bashkarisht të gjithë të bëjmë diçka dhe të mbrojmë fëmijët nga dhuna seksuale. Kur them të mbrojmë edhe për pasojat që ky ngacmim dhe kjo dhunë seksuale ka sjell për atë fëmijë pasi ka ndodhur. Dhe këtë gjë mundet të vojnë që bashkarisht me qendrën kombëtare për dhunën, për mbrojtjen e fëmijëve të rinjve nga dhuna seksuale, mundet që të vim në ndihmë sadopak për këta fëmijë dhe të rinj. Unë ju falenderoj zoti Pulaha, ishte kënaqësi të kishim studio dhe mbi të gjitha diskutonin për një tematikë kaq të ndjeshme. Shumë faleminderit. Shikues të nderuar, ju faleminderit edhe ju për vëmendjen bashkë, përshëndetemi këtu.